e rëndësishme në grumbullimin dhe administrimin e provave, che è molto importante nell'amministrazione delle prove, dhe në arritjen e një konkluzioni konkret, e arrivando nelle, giungendo nelle conclusioni concrete, ekzekutimi i masave të sigurimit sot, 28 masa sigurimit të dhënë nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Shqipëri. Nell'esecuzione di misure cautelare date dalla Procura Speciale Anticorruzione di Tirana. Një moment i rëndësishëm që duhet të themi këtu është pa diskutim hetimi i gjithanshëm që është shkruar. Allora, un momento molto importante è l'indagine vasta che è stata effettuata. Është evidentuar dhe provuar plotësisht i gjithë zinxhiri duke filluar nga prodhi, kultivimi dhe prodhimi deri në transportin dhe transitimin në Itali të lëndëve narkotike. Quindi tramite queste operazioni è stato evidenziato tutta l'attività sin dal momento della coltivazione fino all'ultimo momento, quello di trasporto della sostanza narcotica. Është evidentuar dhe provuar përfshirja e zyrtarëve të ndryshëm publik në këtë lloj aktiviteti, duke favorizuar aktivitetin kriminal. In questa operazione è stata provata anche l'incluso dei pubblici ufficiali che hanno esercitato tale attività. Bëhet fjalë për prokuror, punonjës policie, prokuratori, ufficiali della polizia, administrator të pushtetit lokal, amministratori del governo locale. Gjithashtu janë evidentuar dhe janë sekuestruar pasuri të konsiderueshme, të luajshme, të paluajshme dhe aktivitete tregtare në disa milionë euro vlerë. Anzi sono eseguiti le sentenze di sequestro per beni immobili e mobili, attività commerciali nel valore di alcuni milioni di euro. Dhe gjithashtu një tregus i rëndësishëm që duhet ta vlerësojmë është përdorimi i bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Kanë qenë 4 bashkëpunëtorë të drejtësisë që kanë dhënë kontributin e tyre në gjithë këtë hetim. Allora, un fatto molto importante è anche la collaborazione con i testimoni della giustizia, i quali hanno collaborato per arrivare nelle conclusioni successivi. Kemi ngritur akuza dhe përpastrim të produkteve të veprës penale. Abbiamo avuto delle accuse anche per il riciclaggio di denaro. Para një viti ne ishim në konferencë në Rom, ku sqaruam fazën e parë të këtij operacioni. Un anno fa eravamo in una conferenza a Roma dove abbiamo segnalato la prima fase di questa operazione. Dhe në atë takim unë theksova një fjalë që ne do shkojmë deri në fund hetimit për zbuluar kushdo që është i përfshirë do përgjigjet penalisht. Allora, e in questo incontro io ho promesso che tutti quelli che sono inclusi in questa attività avranno una fine. Përfshirë dhe zyrtar publik. Inclusi qua anche pubblici ufficiali pubblici.